Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëmadhit. O ti që ndaj madhërisë tënde çdo send është nënshtruar. O ti që ndaj fuqisë tënde çdo send është dorëzuar. O ti që para madhështisë tënde çdo send është përulur. O ti që autoritetit tënd çdo send iu është përulur. O ti që ndaj frikës tënde çdo send ndruhet. O ti që malet çahen prej frikës tënde. O ti që me urdhërin tënd janë lartësuar qiejt. O ti që me urdhërin tënd janë lartësuar qiejt. O ti që Radi, engjulli i ngarkuar me rrufenë, radhit të dëlirë nga mangësitë me lavdimin për ty. O ti që nuk u bën padrejtësi banorëve të mbretërisë tënde, ty nuk të mungon asgjë, e ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka Zot tjetër përveç teje, ndihmë, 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 më na shpëto, na shpëto neve prej zjarrit, ja Rab. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna minan nari, ja Rab. بدأت قولي وجئتك خاضعا رب.